Inderojnë, por monumentin nuk ua mbrojnë. Të paktën, ky është vlerësimi i qendrës për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës, të cilët kërkuan të premten që vepra që u bë veç për ndërimin e të dënuarve gjatë luftës, të mbrohet nga shteti. Kjo hapësirë këtu për rreth, po edhe vetë memoriali shumë herë ka mbishkrime që nuk i shkojnë natyrës së këtij memoriali. Ndërhyrja e shtetit te monumenti që mban emrin Heroinat pothuhet se duhet bëhet në mënyrë urgjente. Andaj kërkesa për këtë i shkoi kryeministrit, kryeparlamentarit, kryetarit të Prishtinës e ministrit të Kulturës. Mos përkujdesja ndaj këtij memoriali dëshmon edhe mos përkujdesje ndaj sakrificës së luftës së mira, grave dhe vajzave e nëveçanti viktimave të dhunës seksuale. Apelet të njëjta qendra nuk bëri më parë, vetëse për këtë tash shpreson të ketë përgjigje të shpejtë. Më shpresë që kjo letër e hapur të jetë veprim për institucionet e vendit, që në mënyrë që krejt hapësira për atë këtij memoriali dhe vetë memoriali ta ketë përkujdesin e merituar. Nga Ministria e Kulturës i than televizionit se këtë do ta bëjnë. E kemi pranuar kërkesën nga qendra për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës për memorialin Heroinat dhe e kemi përcjell për shqyrtim. Pas shqyrtimit brenda fatave ligjore dhe vlerësimit do t'ju kthejmë përgjigjen qendrës në fjalë. Kërkesa për mbrojtje e mirëmbajtje të këtij monumenti që ka zënë vend në qendër të Prishtinës që nga 12 qershori i 2015, përveç nga organizata të tjera, është përkrahur edhe nga dy të mbjetuara të dhunës seksuale gjatë luftës, Vasfije Krasniqi e Shyrete Tahiri Sulejmani.